Mirë më gjithë gjithë ju që sa po jeni zgjuar tani dhe nisni ditën bashkë me ne. E tek sa pini kafën tuaj të mëgjezit ose qajnë, qëfar t'ju doje bërë dhe zemër, me siguri që keni telefonat tuaj ndërduar, apo laptopët tuaj, apo ndoshta dikush është para kompjuterit, dhe po mendoni gjithë passwordet që mund keni për të hapur gjitha llogarit që keni. E ja që edhe pse diskutojmë herë pas herë për sigurinë e tyre edhe për vendosjen e passwordet, wordeve dhe sa të rëndësishëm janë fjalkalimet që mbajnë të kyçura për botën, po jo për ne, pikërisht llogarit tonat ku ndajmë çdo informacion, qoftë ky profesional, por edhe jo vetëm, edhe tjetës private, duket se vazhdojmë të bëjmë të njëjtat gabime. Vendosim passworde shumë lehtësisht të thyeshme, sipas NordPass 1 2 3 4 5 6 vijon të jetë passwordi më i përdorur në të gjithë botën, edhe kujdes, nga lokalet, mos shumë. Gjithë botën. Dhe me thënë, mos undjeni kese, mund të apërdorni vetëm ju. Vit pas viti, studime të regojnë se miliona njerës bëjnë pikërish zgjedhje të dobta kur vjen puna tek fjalkalimet që përdorin. Kompania NordPass, e cila merret për fjalkalimet, ka bërë së fundmi një matje me top 10 fjalkalimet më të përdore në gjithë botën në vitin 2021. Si që mund të amërni me mende, ashtu si shde ju thash, fjalkalimi më i përdorur është 1, 2, 3, 4, 5, 6, që përdoret më shumë se në 100 milion njerëz, por ndiqet nga pas në vendin e dytë kur orën e misit e mban 1 2 3 4 5 6 7 8 9, në vend të tretë është 1 2 3 4 5, në vend të katërt është QWERTY ose password ose 1 2 3 4 5 6 7 8 ose 6 nisha ose 1 2 3 1 2 3 ose 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Domethënë gjithçka ndodhet në numra në tastierën tonë vendoset në rresht. Tani, na ngacmoi ky studim pikërisht për faktin se sa herë që e flasim edhe sa herë që e diskutojmë se si duhet jemi të kujdesshëm për sigurinë edhe fjalkalimet që vendosim të përdorim në llogaritë tona, duket se vijojmë të bëjmë të njëjtin gabim. Kështu që i themi mirëmëngjes Gentian Prognit, që është webmaster. Gent, mirëmëngjes, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe pyetja e parë është se si të duk ty ky studim edhe fakti që kjo listë me 10 passwordet më të përdorura në botë ka po ato fjalkalime 1 2 3 4 5 6. Them drejtën, po të kem tastierën para, ta shpjegoj pse është, pse janë gjithë ato passwordet. Se vjen rend. Sepse kanë shumë thjeshtë ti shtyvin ato rendin e thjeshtë. Po mirë, a nuk është po aq e thjeshtë edhe për ta thyer këtë password? Normalisht. Dhe sa më e thjesht të jetë mënyra si ne vendosim i password, aq më lehtë është mënyra për të thyer password. Mënyra e thyerjes së passwordeve quhen brute force. Janë sisteme që programohen me një listë shumë të madhe mbi 100 milion fjalë që tentojnë her pas here një password derisa gjendet passwordi i saktë. Domethënë nuk të bëri habi fare. Nuk më bëri sepse e shoh edhe në jetën e përditshme dhe punën që bëj. Them drejtën, bile s'kam një shërë shumë të madhë me gazetarët si do mos. Debatë, diskutime dhe të. Diskutime shumë dhaj me gazetarët si do mos që punojnë në webe, sepse unë ju gjeneroj një password shumë të vështirë, dikute 16 karaktere, me shkronja, numra, karakteret veçanta, dhe fjallja pa që thonë, o, që a po me këtë password tani? Se është vështirë kam bashkëmonë, pasaj. Po, problemi është tu tani që... të mbahet mend, mos mbahet mend është problem në fushën e informatikës. Mirë që ne passwordet ti shënojmë në një copë letre, ti mbajmë në portofon. Domethënë ose... të patrit një passwordi që mbahet mend gjithsesi nuk është një gjë e mirë, po thua. Se pretendohet që do ju shpjegoj një skem se si mund të bëjmë një password vështirë edhe të mbahet. Okej. Okay. Është një metodë që quhet metoda e numrave, që ti zëvendëson shkronjat ose disa fjalë të emrit ose mbiemrit tën me numër. Që thot as i vëm 1-sh, b-s 2-sh, aja përdoret fiks. Aja përdoret 4. A 4. Po. Për shembull, nëse shkruajm Albania, e shkruajm 4 l b 4 n pikë çuditse 4. Aha, nuk ka nevojë të ndrojmë për shkak të gjitha gërmat. Gërmat më të përdorura. Do të thonë ne bëjmë një zëvendësim të gërmave me një numër ose një pikë çuditse ose një fjalë të veçantë. Dhe ky password ky quhet encrypting. Dhe ky password edhe mbahet mend.
Sepse ti për shembull mund të vendosësh emrin e qytetit ku ke lindur dhe di që O ne ke zëvendësuar me 0, I ne ke zëvendësuar me pikë çuditëse. Dhe nuk harrohet. Por ka një problem se ne që merrem me këtë punë e dim që mund të jetë një nga opsionet që ju keni përdorur. Po, po ndërsa ti ta gjesh se cilën shkronjë kam zëvendësuar unë edhe numrin që kam dashur ti vë, se shkronjë do të dalë një çik djersë. Shikoj, ideja është bravo, se këtu është gjithmonë synimi që synimi është të vështirësojnë punën për hakerat, për ata që thyen pasurdin. Sepse në eksperiencën time të punës, them drejtën, tani 18 vjet, pasurdi më i përdorur që shoh te shqiptarët, përveç këtyre që përmendët ti, është datëlindja, domethënë dita, muaji, viti. Është e vetja e të dashurit e të dashurës, e gruas, e bashkëshortit, e fëmijëve. Përgjithësi e vetja ose e fëmijëve. Që bëhet më kollaj. Po. Problemi më i madh që shoh, shikoj, ne nuk e kemi kuptuar akoma, them drejtën, se sa rëndësi ka për shembull pasuardi i iCloud-it ose i Gmail-it që havim telefonin. Sepse me një backup aty ne kemi pastaj historitë aty policit në Shkodër për shemb. Janë çdo gjë të lidhura, domethënë, sot e kësaj dite, ashtu janë pleksur gjërat shumë nga ana teknologjike dhe ti me një pasuard ti mund të kesh akses në të gjithë pajisjet që ai zotron. Po. Edhe duhet realisht duhet të bëj një thirrje që t'i japin shumë rëndësi vendosjes pasuardit, sidomos problemi më të madh që e shohu është që kur blejnë telefona, e lënë në dorën e personi që ja u shet ose dyqani që ja u shet. Domethënë i kërkojnë atyre t'ju hapin një llogari. Cili është rasti që niset na tregojë të ndërpreva për rastin e në Shkodër për shkak kishim një rast që doli një video intime një polici. Që kishte, domethënë backup-i i tij ishte aksesuar nga jashtë dhe e kishin parë dhe i bën publike videon, po u bë shumë i famshëm. Dhe rasti si ky ka patur plot edhe me persona të njohur në gjithë botën, me persona të showbizit dhe ka ndodhur pikërisht vjedhja e pasuardit të iCloud-it. Dhe iCloud-i është ajo reja që le të themi ruan aty brenda gjithë informacionin të cilin ti mund ta kesh ose jo në telefon, por nëse në një moment të jetës tënde ka kaluar disi nga telefoni yt, qëndron po në iCloud. Normalisht, sepse domethënë janë biseda, fotografi, imazhe, është një backup, gjithçka. Po, shumë vërtet. Është një backup i pajisjes së telefonit. Dhe është backup në real time, në kohë reale. Pra çdo gjë që ti shton aty, automatikisht bëhet backup në figuron atje. Atëherë, ka nga ata të cilët përveç se për t'i rënë shkurt, edhe pse shumë gabim e theksojmë, vendosin pasuardet të lehta që pretendojnë që ti mbajnë mend, dhe kjo pa diskutim që duke e mbajtur vetë personi mend ashtu siç ti po thua, e bën edhe më të thyeshëm pasuardin. Ka nga ata të cilët vendosin pasuarde disi më të vështira, por i regjistrojnë gjithsesi ka telefonat e tyre për ti mbajtur mend. Edhe ka nga ata që përdorin ndonjë metodë tjetër, cilë mund na e thuash ti, siç mund të jenë metoda më të sigurta, por edhe më të thjeshta njëkohësisht, të tipit në një aplikacion për shkakun që gjeneron kodë. Po, ka një aplikacion që është password generator. Ma fillon nga i pari. Ata të letët i tham, të dytët, ata që i ruajnë në telefon. Tani ata. Ja po njësojt aksesueshëm apo jo? Ata që i ruajnë telefon, them drejtën, nuk është se janë njësojt aksesueshëm. Okej, okay, ka një mas siguri aty. Për shembull, Notes në iPhone ka një mas sigurie që është dedikue pasyeshme. Ja, s'un se di. Pra, ti domethën ka dy procedura. Është Notes i thjesht që ti mund të vendosësh pasuardin edhe ta ruash aty, që është e pasyeshme, po është prapë një mundësi 50-50. Okay. Është Notes që mund ta gjenerosh me password dhe brenda Notes-it ke një password. Okay. Pra mund bësh një password edhe prapë. Mbi passwordin. E shton dozën e sigurisë. Kemi aplikacione që janë password generator, që gjenerojnë password në kohë reale dhe ruajnë të enkriptuar në telefon ose në atë aplikacion, por problemi ndodh kur të humbet ai telefon, pastaj është shumë vështirë ta gjesh atë password dhe ta probleme të tjera. Kemi dhe two-factor authenticator. Kjo është më e rëndësishme, them drejtën, dhe sot po përhapet shumë edhe në sistemin më të sigurta në botë. Kjo vlen sa herë që e kemi diskutuar edhe në këtë studio,
këtë identifikimin me dy hapa, le themi, që lidhet me përdoruesin në mënyrë të drejtë për drejtë. E kemi diskutuar në lidhje me rrjetet sociale, kryesisht për sigurinë e Instagramit apo të Facebookut, duke konsideruar që janë edhe ato që sulmohen më shpesh. A vlen për të gjitha llogaritë që ne mund të kemi, domethënë për të gjitha, edhe për emailet, edhe për adresat tona, jo vetëm për rrjetet sociale. Aktualisht two factor authenticator ose dy hapa e sigurisë. Mhm. Është një sistem që është përdorur nga bankat si fillim. Kemi pas dikur token, ishin disa aparatura të vogla që mbaheshin gjithmonë në çelca. Dhe nuk e hapje dot llogarinë bankare pa atë kodin që gjeneronte ajo. Ajo kaloi në app, në domethënë se po u bë aplikacion për pajisjet mobile, ku sot gjeneron çdo 30 sekonda një gjashtë shifror të ri. Ky është një hap i dytë sigurie që ti gjithmonë je i sigurt sepse pa aksesimin e atij aplikacioni nga telefoni yt nuk mund të gjenerosh atë kod gjashtë shifror që ti të bësh hapin e llogarisë. Kjo sjell më pas një problem tjetër, se gjithmonë ka pros and cons, domethënë ka pozitivitet. Edhe kjo në rastin se të mbet telefoni është shumë e vështirë për një person që nuk i ka një uri të mirë informatike të bëj aksesimin e llogarisë, sepse i duhet të komunikoj me suportin e kompanisë, që bëhet pak më e vështirë. Problemin që shohim më shumë është pikërisht në rrjetet sociale, që ju mbet ky aplikacion apo aksesimi i aplikacionit dhe kanë shumë të vështirë, sidomos në vendet e treta si ne, që të komunikojnë me suportin. Domethënë, nga ajo çfarë un po kuptoj, në një farë mënyrë edhe përdorimi këtyre aplikacioneve, siç është ky gjeneruesi i kodeve, nuk është një këshill e mirë, sepse mund të sjellë komplikacione që nuk janë fare më pas dorën tënde. Shiko, gjeneruesi i kodeve për shembull të gjeneron 10 kodet e sigurta ose quhen 10 kodet e arkivës. Që ti duhet i printosh dhe ti ruash diku. Pra gjithmonë shkojmë në atë që quhet hard copy, në databazën e letrave, ruajtje lokale. Në sirtarin e zi në shtëpi. Mirë është gjithmonë. Sirtari 3 komoja 2. Mirë është gjithmonë që ne të kemi një pasor më të madh se 8 shifra sot, sepse edhe 6 shifrori është bërë një pasor dhe i thjesht për të zbuluar. Se çfarë ndodh? Sa më shumë rritet teknologjia, shpejtësia në hardware, aq më thjesht bëhet për të thyer një pasur. E kuptuam. Pra duhet ta kemi parasysh që sa më shumë kalojnë vite dhe updatohet teknologjia, aq më thjesht është për një hakers me një pajisje të mirë ta thyer. Pra, 8 shifror për të qenë brenda neve. Nga ana tjetër, ka shumë njerëz që mbasin ndonjë llogari email, rrjet social apo çdo, sepse kanë nga një pasur të ndryshëm për secilën llogari që mund të kenë. Nga ana tjetër, ka njerëz që mbasin të gjitha logaritë sepse kanë të njëjtin password dhe i hakerohet, i vitet ky passwordi dhe u merren këto të dhëna. Çfarë do të bëjmë? A do të mbajmë nga një password të ndryshëm për email, Instagram, Facebook, se di çka tjetër? TikTok, se sot është i rëndësishëm për ju. Apo do të mbajmë të njëjtin password? Ale Snapchat. Çfarë do të bëjmë? Çfarë do të bëjmë gjendje? Të drejtën TikTok është për përdorim shumë në mirë është që të kemi pasordet të ndryshme. Po prapë rrit vështirësinë e aksesimit apo të mbajmë. Sa më të ndryshëm të kemi pasordet në pajisje edhe në akaunte të ndryshme, aq më e mirë është edhe më e sigurt është akaunti. Sepse kemi pas gjithmonë raste që është vjedhur për shembull pasordi i Instagramit dhe më pas i është vjedhur iCloud-i, me radhë të gjitha, me radhë llogari bankare etj etj. Pra sa më të ndryshëm ti kemi 8 shifror patjetër. Pasordi duhet të përmbaj patjetër një karakter të veçantë, siç janë pikpyetje, pikçudice, viza, presje, ku diun. Dhe duhet të ketë patjetër numra. Pra duhet të jetë kombinimi këtyre të trejave sepse e bën më të vështirë dekriptimin e një pasordi. Do me thënë, sa më shpesh të ndrojmë, gjithsesi është një alternativë e mirë dhe të paturit të pasuardeve në 8-9 shifror me këto zëvëndësimet e skemës që ti the, me numrat të përdorur, me gërma kapitale, me ato
Karakteri të veçanta. Po, karakteri të veçanta. Ka një problem. Po, sepse kjo çfarë bën? Kjo rrit sigurinë atë mas që një kompjuter i normal sot mund t'i duhen 18 vite ta thyej një pasur. Prandaj bëhet ky enkriptim sa më i madh, që sa më shumë kohë t'i duhet një kompjuter ta dekriptojë. Prandaj të përgjithsisht të gjitha pasuardet që vijnë ndodhin nëpërmjet linkësh që dërgohen. Në më të shumë, në shumicën e rasteve. Problemi që kemi ne për shumë Shqipëri dhe që has shumë me personazhet publik, është që klikojnë çdo link që ju vjen në telefon. Dhe ky pastaj nuk është më hallim. Dekriptim. Jo, nuk quhet më dekriptim. Hallim është gjithmonë. Duhet të bëj një trajnim i ndërruar. Përderisa numrim e kanë shumë persona hall është gjithmonë, kështu që po nëse personazhe publik, skeça. Po. Do klikojnë çdo lloj gjëje. Po ti klikon çdo lloj gjëje që vjen në përdet kampanja dyre që klikon edhe në çfarë është kjo? E kam fjalën njeriu nuk do të klikoj asnjëherë një gjë, sidomos nëse është sado pak 1% e dyshimt. Edhe nëse klikojmë, të paktën mos vendosin se zona. Ja e klikova. Se problemi është se ky është rasti im që kolegu ma përmend, ose nuk klikova dhe ore nuk ka 2 ditë këtu mohabet. Unë s'keni, është më depresë fare. Ndalova në kohë. Kështu që ti që po më dëgjon, domethënë edhe po e klikove, rëndësika të mos japësh të dhënat, se ndonjëherë kemi friksuar edhe me klikim, kemi autorizuar diçka kështu për bashkë. Kjo quhet phishing, nëse ti klikon dhe ty të hapet. Ty të hapet një faqe e njëjtë me Instagram dhe ti vendos të dhënat, ato dhëna i shkojnë me email aty që të ka dërguar link. Mirë është që ne mos klikojmë. Unë për shembull po ju marr një rast. Në vdekjen e gazetarit Khashoggi në Turqi, princi kuror si dërgoi një video në Instagram, në WhatsApp Bill Gates. Bill Gates. Njëri më të pasur i botës. Kjo video që u klikua nga njëri më i pasur i botës rezultoi në aksesimin dhe hakerimin e telefonit të tij. Me hakerimin e telefonit të tij dolën fotot intime me gazetare me lidhjen që kishte jashtë martes sonë. Dhe u nda pasuria e personit më të fuqishëm të botës. Nga një person më i pasur u bën dy persona më të pasur botë. Sa i shumë pasur ishte ai. Shkruan. U bën dy njerëz. Domethënë, por linku nuk vinte nga princi e Arabisë. Ishte nga ai. Domethënë princi. Është bër edhe një dokumentar që quhet Mos gaboj mizat. Për këtë gjë. Po si mund të rezistosh për shkakun dëshirës për të hapur linkun e princit Arabisë? Ky është problemi. Ti skaçuar në një link, nuk mund të flas për një ndjesi që s'e kam provuar kurrë. Për shembull, kjo quhet social engineering. Okej. Okay. Domethën inxhinieria sociale. Okej. Okay. Hakeri kur po bëj dhe përkthis. Apo. Hakeri kur vë në shënjesë dikë, për shembull supozojmë mua. A im do më qoj pa tjetë një link për shumë që ka të bëjmë me Cristiano Ronaldo. Unë do e klikon. Sepse a i e di që ti e fan se Cristianos dhe klikon që dhe link të Cristianos. Që do të thotë për pare se të dvi linku është bërë një jetimi detajuar i gjithë shkaje që ti bën le të themi në rjet. Një pyetjet fundit gend. Po, kjo është me interes. Face ID. Yes. Me të njerëzit që përdorin këtë fytyrë, mendojnë se si fytyra ime nuk ka, edhe pse më thonë drejtën, e keni parë veten kohën e fundit që jeni përgjithë njësoj. Po dikush kështu mendon se nëse pasuardi hakerohet, fytyra nuk hakerohet. Dgjoj, kam dëgjuar një shërbim time që akseson të telefonat e gjithë shtëpisë me fytyrën e fëmijës. Pra, miq, dhurata Dora mund të hapi për shembull telefonin e Sedikidës, mund të hapi telefonin e Gjensilës, nuk e di, domethënë gjithë të merat. Çift këngëtareve, le të themi. Ose ato të atyre. Gjendin ndërhyjti se ne po vazhduam. Vlenë të dyja kahet, ë, goca që se dëgjoni, edhe ju mund ta bëni gjë. Po është më sigurt të hapësh telefonin dhe të aksesosh telefonin me Face ID. Është më shpejt. Më shpejt, po jo më sigurt. Po jo më sigurt. Po pse jo më sigurt? Ai pretendon që s'ka në fytyrën. Shikom, unë më ka ndodhur edhe brenda shoqërisë time që dy persona që mund të jetë takuar katër herë në jetën e tyre. Edhe nuk ngjajnë fare. Hapin telefonat e njëri tjetrit. Vërtet? Kan hap telefonin e njëri tjetrit. Kështu që minimalisht duhet të bëjmë një check të skanimit, le të themi, nga telefoni ynë, të fytyrës të çdo personi që takojmë, që të dim kush janë ata që mund të na e hapin telefonin. Por duhet të themi që
Do më thonë, sa më shumë kalon koha, do bëhet edhe më e sigur. Okay. Sepse do gjendën, për shembull, më përpara skanimi i fytyrës, kishte si sistem sigurie largësinë e bebes syrë, largësinë e ballit me hundën, buzëve, etj, etj. Sot po shtohet, sot po merren skanimi i retinës. Okay. Po merren detaje më të vogla. Do më thonë botox i gjë. Pa, një cik, file një bushje diku. E mbyllim këtu, po gjithmonë për t'i dhënë rëndësinë e duhur pasuar. Që që goca mos kini me rak se skanimi fytyrës do t'i lexoj edhe ndërhyre dhe do i quaj si autentike. Që jemi okej. Mos bëni operacione se pastaj nuk do. Jo, po, i do më thënë se do. Bëjmë çfarë duan njerëzit, janë të bëjnë çfarë duan, vetëm. Gjeti, faleminderit shumë që na dhe një ide shumë të mirë se si të kemi pasuarde të sigurta dhe të heqim dorën nga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Miqi, le të hedhim poshtë studimet e NordPass, paktën ne mos jemi ata që e shtojnë masën. Dhe t'ja lëm këtë nga 1-8 vetëm lokaleve, bareve dhe restoranteve si pasuar. Po se, më kujtove diçka tani që është shumë e rëndësishme. Kini shumë kujdes kur lidheni wireless-et e bareve dhe lokaleve. Sa? Sepse aty ndodh vjedhja më e madhe pasuarde. Sepse routerat e tyre janë pasigurt. Okay. Dhe i duhet një hacker i 10 minuta punë të ulet në një bar lokal, të vendosë një virus apo një script që çdo gjë që komunikon aty ta ruaj, dhe ju jeni pre e një hakerimi shumë të thjesht 10 minuta. Që e kuptoj. Nëse jeni personazh që me rëndësi, që keni një X punë të saktuar me të dhëna në pasuardet tuaja, dhe nëse e konsumoni kafen gjithmonë në të njëjtin vend, dikujt mund t'i lindë ideja, dhe nëse nuk e kishte, ja dhamë ne sot, si në përfilma, kujdes nga rutina të bën të kapesh. Shiko, shumica routerëve në lokale janë, kanë pasuardet admin. Okay. Shefi. Genti na ngacmova ai sa duhet, edhe na dhe informacion ai sa duhet. Faleminderit. Faleminderit Genti. Gjithë të mirat.